Alo. E, O ja. po ja u tregu një gjë që dhe në shkruan, ama bën. Bon. Është shumë e rëndë për juve. Ani jo pra, mos na trego. Këshyre, është një urë. E, Në qatë urë kalojnë tre persona. Njëni e shkel urën, tjetri njëni e shkel, e kalon edhe e she, tjetri e kalon nuk e shkel e she, tjetri e kalon nuk e she nuk e shkel. Qa është? Ura. Ha? Ura dhe? Jo, në thash kalon e për urë. A. Njoni e shkel e kalon e she. Po. E kalon nuk e shkel e she, e kalon nuk e she Po. nuk e shkel. Nuk e she dhe nuk e shkel. Hajde, kush është? Kush ka shkel së, cili? Jo, s'më gjeni jo. Jo, i pari ka shkel. E i dyti? Thojnë këtë botën e I myti. dyti e ka kalu, nuk e ka shkel e ka po. I triti nuk e ka po, nuk e ka shkel, po e ka kalu. Kush shkon e ka po së? Mos janë zebrat. Urën, jo, jo. Jo, jo. Uje. Ka zebra. Jo, njeri është person. Tre janë. Amerikani, Gjermani dhe Shqiptari. Jo, jo, po. Një urë kalojnë tre persona. Po. A lojna mas emisionit e Zena? Se shumë e ronë. Hajde kush? Hajde, do të ire nesër, tani apo. Hajde. Hajde, nesër na. Në para e për Ma mirë. Ma mirë. Alo. Shë. Spjegaje, spjegaje. Jo, s'e kam, s'kam llogari me shpjegu. Ajo, a? Le të thira i vetë. Le të thirr vetë, le të shpjegon s'kam llogari. Shumë ku ka e pas mirë. Alo, mirë mëngjes. Mëngjesi. Mirë mëngjesi. Desha mi përgjigj të pyetjes tuaj, sa që kjo që thirri që qëlloj. Ai, ja qëllum, ara. Jo, i pyetje që ai e shkele të shkele. Po, cila është? Ajo është një gru shtatzon me një fëmijë në dorë. Po. Po, që ajo shkon përgjigj. Një gru shtatzon me një fëmijë në dorë. Pra, ajo e shkel tokën, urën. Po. Po, edhe të shkon. Okej.